Përshëndetje, përshëndetje, dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pajgjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sillim dy histori, do të flasim për dy njerëz të humbur, nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, do të flasim për një nën që ka humbur nga Korça, por edhe për një djalë të ri nga qyteti i Beratit. Histori që janë trajtuar pasaporta televizive në studion e emisionit Pajgjurm, por për shkak të informacioneve, dëshmive që kanë mbërritur në zyrat tona, jemi të detyruar të kthejmë këtë histori me shpresën për të zbardhur të vërtetën e tyre. Do të mes ditën e sot me historin e Bardhyl Rukos, dashumish, një 45 vjeçar nga Berati, i cili u largua dhe humbi zhollë kontakti me familjen, konkretisht në datën 28 prill të vitit 2005 nga Patra e Greqisë. Ndërkohë që regjia na ka ndihmuar me foton e Bardhyl Rukos, ky është Bardhyl Rukos, dashumish, i cili jetonte në Greqi, pikërisht në vitin 2005, kur ai humbi dhe kontaktet që ka qenë muaj prill nga Patra e Greqisë. Ka mbritur një dëshmi pikërisht për të riun nga Berati, ku një qytetar është lidhur me redaksinë e emisionit Pajgjurm dhe na ka dhënë një informacion ku dyshon se ai e ka takuar pikërisht Bardhyl Rukon. Vetëm pas pak do të kem vllajin në studio për ta diskutuar këtë informacion dhe lajm dhe urojmë që të jemi në rrugën e drejtë dhe të duhur. Do të flasim mes ditën e sotme, siç e thash, një histori nga Korça, është Albana Ymeri, dashumish, 49 vjeçari, nëna e një djali e cila humbi kontaktet me familje në 22 tetor të vitit 2001 nga Greqia. Ja ku kemi edhe foton e Albana Ymerit, e cila humbi kontaktet nga qyteti Durrësit dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj që prej vitit 2001. Pas pak me mua do të jetë djali i saj, ku do të mësoj të reja dhe informacionet që kanë britur për nënën e tij. Ndërkohë që mes ditën e sotme do të sillim edhe një rast urgjent i denoncuar, bëhet fjalë për Elderin Zamakun, dashumish, një 46 vjeçar nga Rubiku, i cili ka humbur vetëm përpara 2 javë nga Greqia. Ndërkohë jemi duke parë foton e tij. Ky është Elderin Zamaku, i cili ishte larguar drejt shtetit grek, në Veria konkretisht ishte vendosur, dhe ka humbur kontaktet me familjen në datën 17 maj, pra përpara 2 javë, dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, dhe pas pak do të kemi një lidhje live edhe me Greqinë. Por e nis emisionin me historinë e Bardhyl Rukos nga Berati, dashumish, 45 vjeçari, i cili e theksoi humbi kontaktet përpara 17 viteve nga Patra e Greqisë. Me mua në studio është vllai i tij, Xheku Ruko, përshëndetje dhe mirëserdhe. Falenderoj që të kam mes ditën e sotme për të folur dhe për të diskutuar për historinë e vllajt tuaj. Ti rikthehesh sërish në studion e emisionit Pajgjurm sepse kam mbritur një informacion. Ju falenderoj të gjithëve. Por fillimisht për gjithë ata që nuk e njohin historinë e vllajt tuaj, ne fillimisht do ndjekim një material, një kronik që kemi përgatitur për 45 vjeçarin nga Berati Bardhyl Ruko dhe rikthehemi në studio. Është duket pa lëngjur më 28 prill të vitit 2005 nga Patra e Greqisë. Bardhyl Ruku, 28 vjeçari aso kohë, me origjinë nga Berati jetonte prej vitesh në Patra. Historia e tij u trajtuar në emisionin Pajgjurm në Report TV në 6 tetor të këtij viti, ku në studio kërkonte vllai i tij Xheku. Në moment kur afrohemi te shtëpia, vllai më thotë ik brenda në shtëpi, më thotë nuk yri brenda ndetit e rruga, më thotë yri brenda sill ato lekët që kam në tavolinë. Disa lekë të shkoqja, të shkoj në supermarket, të marr diçka që të përgatisim për drekë. E qartë. Shkoj brenda, marr ato lekë që më tha. Ja sjell dhe kthehem prapa, ikëm për në supermarketun, kthehem. Ju vazhdoni për në shtëpi. Për në shtëpi. Po. Prita gjatë, diku tek një orë mbase, nuk e pash me imdësi sepse nuk më intereson ta shikoja, po thjesht e di që u vonua. Dhe mendova, kaq larg që janë këtu supermarketi, ku nuk e dinja, nuk e njihja zonën, thash kaq larg që janë nga që u vonua Bardhyli po. Po. Megjithëse kthehet. Kthehet po e shoh të mërzitur, jo siç iku. Kishte bër pazare, vjen me... Po, kishte marr atë, kishte bër pazar, kishte bler çka kishte në mend për të marr. Po. Po ktheja ti mërzitur, jo se çiku. E pyeta çfarë kishte ndodhur? Po, e pyeta çfarë, i thash, "S'po të shoh mirë, çfarë ke?" "Jo, s'kam gjë," më thotë mua. Vllai i madh se ne kemi qenë katër vëllezër atje në atë vend. Dhe jetonit së gjithë në këtë Po, në një lagje. Në një lagje. Po. Por ti jetoje në banesë me Bardhylin, vetëm ju të dy jetonit. Po, në banesë me Bardhylin, po. Po. Dhe ky i madhi më merr në telefon. Po, dhe më thotë, "Aty është Bardhyli?" "Po, këtu," i thash. I thoi më thotë që ai ka ikur, ka bërë plan për të ikur për në Shqipëri, por të ikin që sot sepse ka bërë një gabim, më thotë mua, dhe duhet të ikin. Bardhyli niset për në Shqipëri dhe gjatë rrugës kthehet te vëllai për ta takuar.
Dhe në këtë moment i dorëzoi një shumë prej 300 eurosh me porosi që t'i dorëzoi Xhekut, vëllait të vogël, që nga i moment numri celular të tij rezulton i fikur dhe asnjë gjurmë jete nuk u shfaq. E vetmja dëshmi që familjarët kanë është ajo e një shoferi taksi grek, i cili dëshmonte se i kishte dërguar bardhylin deri te stacioni i autobusit. Ju dyshoni se mund të ketë shkuar sërish në Selanik? Të paktën unë si person po. Pra, ditën që u nis për në Shqipëri, mund të ketë përfunduar në Selanik? Po. Dhe ka vajtur tek ajo zonë, tek ajo punë ku... Them se po, sepse tek një pronar ku kishte punuar atje, kishte edhe ca lek ende pa marrë dhe fliste erë pas erë në telefon. Atë numre disponuam dhe ne ca kohë, në basi... Të këti shtetasit grek? Po, të këti shtetasit grek. Po, dhe... e morë dhe telefon? Po, e mori vlaj madhë, sepse unë s'dija zgjua të rezidim. E qartë, po? E mori vlaj madhë dhe i ka thënë një, e ka marrë dy erë në telefon, që ka folur. Erë në parë i ka thënë që nuk e di, s'kam asnjë lloj kontakti. Nuk kam asnjë lloj kontakti, po? Erën e dytë i thot, nuk e di, thot, këtu janë kapur dhe shqiptar me drogë në mal, thot, janë, nuk e di, mbas e i karen pjesa dhe ati, thot, por mos më shqetësop me për këtë punë. Dhe nga i moment nuk del me asaj numër telefon, nuk përgjit me asaj. Familjarë shpresojnë se një ditë do të kenë mundësi ta kenë sërish pranë tyre. Kjo është historia e Bardhyl Rukos, dashumiq, ka qenë vetëm 28 vjeç, Iriu nga Berati, i cili jetonte me disa familjarë të tij në shtetin grek prej disa kohësh dhe pikërisht në muajin prill, data 28 prill vitit 2005, ai largohet nga Patra dhe drejtimi është i paditur, humbet brenda shtetit grek. Jam me vllain i tij, zoti Xheku, për të folur gjëra gjatë për historinë e të vllait, pasi e thash dhe në fillim të programit që kam mbritur një informacion që ende nuk e dim nëse është i vërtetë, nëse ka të bëjë me vllain tuaj, po shpresojmë të jetë i vërtet. Do ta rikujtojmë edhe një herë Xheku, momenti që ti humbe kontaktet me vllajin, e dëgjuam dhe në kronik intervistën, momenti që ti ke qenë i ftuar në këtë studio, ke thënë detaje të rëndësishme, detaje që ne i kemi shfrytëzuar edhe gjatë punës tonë kërkimore. Ti vetë ke qenë në shtetin grek kur humbe kontaktet me vllajin? Po, kam qenë personalisht, bashkë kemi qenë. Pra, ju keni jetuar të dy së bashku. Nuk kemi jetuar prej shumë kohësh, rreth 2 javë kisha shkuar atje, po momentin e fundit ka qenë bashkë me mua, kemi qenë bashkë. Si ka qenë gjendja e tij? Do të thënë largimi i tij ishte i papritur, a pritej nga ju, kishte ndodhur diçka që ju edhe e dyshoni që ai mund të largohesh një ditë? Jo, ai thjesht do vinte në Shqipëri, po jo në atë mënyrë që të vinte të humbiste gjurmët. Kishte plan për të ardhur në Shqipëri. Po. Siç e kemi folur gabime njerëzore mbas e bëri diçka të vogël, atë po ikin një ditë më para. Iku me shpresën se do mbrinte në Shqipëri. Kaq vite as Shqipëri, as ku tjetër as kontakt, as... Aja të ditë ju tha se do nisej për në Shqipëri. Po, mua personalisht më tha që do nisem për në Shqipëri. Kishte prerë biletën? E, na thot një djalë grek atje që kishte nxjerrë me taksi deri te stacioni autobusit dhe nga atje dhe më mbas s'kemi më. Atëherë ky personi që kishte marrë me taksi, janë shumë të rëndësishme këto detaje Xheku për t'i sqaruar. E kishte çuar pikërisht tek stacioni autobusave po. Që niseshin nga Patra për në Shqipëri? Po. A keni mësuar ju nëpërmjet autobusave linjës që bënin atëre Patra Berat apo Patra Tiran, ja, ka udhëtuar? Atëre s'kishte linja Patra Berat apo Patra Tiran, thjesht ishin me copa, me shkëputje deri në Kakavi, pastaj kalonin me tjerë këtej. Nuk ishte linja direkte siç janë sot. Siç janë sot. Në atë vit nuk ka pasur linja. Nuk ka pasur dhe as shënohesh diku që në sistem apo në këto që iku filani apo s'kishte as pasaportë asgjë, që nuk kërkohesh asgjë. Thjesht paguaj një biletë dhe ike, siç i keni sot nga Berati në Tiranë, ashtu ishte andaj. Jo, po në dogan besoj që nuk mund të kaloje kaq lehtë. Në dogan po, por nuk ishte me të njëjtën linjë, që janë linja tani turistike apo këto që kalojnë jashtë kufirit. Vllai juaj ka qenë i pajisur me dokumenta të rregullta apo në mënyrë ilegale ka jetë? Ka qenë i pajisur po. Me dokumenta të rregullta. Jeni interesuar ndonjëherë në Patra nëse ka bërë rinovim dokumentash? Jo, sepse dokumentat mbas 2 javësh që ai humbi kontaktin me neve, kemi gjetur ne dokumentat nga një sekretar atje në banesë. Nuk i kishë marrë me vete. Që thot, në momenti që është larguar, aja as dokumentat nuk ka marrë me vete. Po, as dokumentat nuk ka marrë. Po pasaportën e ti? Edhe pasaportën në disponoj unë në shpi. Pra, i është larguar pas një dokument? Pas një dokument. Por... Po, me... pa qenë me dokumentat e regullë. E qartë, sepse aju ka thënë që do largohen për Shqipëri. Por, në momenti që ai do largohesh në Shqipëri, pa dyshim që do merrte dokumentat me vete. Po, tjetër do t'i merrte, po ne nuk e dinim që nuk e kishe marrë, mbas 2 javësh, mbasi... Kur ju e keni faktuar që i keni gjetur këto dokumenta, ti je përshtypjen që ai ka gënjur, ai atë ditë nuk do nisej për Shqipëri. Po, nuk është nisur për Shqipëri. Mendoni se mund të jetojë ende në territorin shqiptar? Unë personalisht mendoj në territorin grek. Në territorin grek. Po. Tani çfarë bëjmë aki? Çfarë ka mundsi mund të ndodhin edhe gjëra të papritura?
që më ke kaluar diku tjetër, po. Sa ko kishte që jetonte në Greqi? Kishte kohë gjatë. Përderisa ka qenë i paisur me dokumenta, ka qenë kohë gjatë. Para 2000-s, nga 95, 96, diçka atje. Pra e njinte mirë vendin, gjuhën, të gjitha. Po. Unë besoj që ai ka pasur shumë miq dhe shok. Kishte shumë, po. A keni mundur ju të kontaktoni pas humbjes së vllajt me miq dhe shokët e tij? A kemi mundur patjetër, madje na pyesnin të gjithë që ku është, ku shkoi, se s'po vjen ata që e njihnin atë që prisnin edhe për punë. Na pyesnin, thoshim atë ikun në Shqipëri, si fillim. Pastaj si humbi gjurmë, e morën vesh të gjithë historinë. Askush nuk ka thënë që e kanë parë filan vend, të paktën atë zonë atje. Pra, prej muajit prill të vitit 2005, ai nuk u pa më në Patra. Jo. Në atë qytet, shok dhe miq nuk kishin as informacion, ai askujt nuk kishte treguar për këtë largim. Askujt, sepse ishte largim i papritur, ishte punë momenti dhe mbas ai e mbajti sekret në vetvete. Mbas nuk arriti që të takonte dikë atë thoshte. Me kë ka realizuar telefonatën e fundit? Në dinin tuaj, flas për familjarët. Telefonatën e fundit vetëm brenda asaj dite që ishin në punë, mbas sa ka folur me dikën sa me familjarë në shtëpi, jam një javë flis atëre këtu në Shqipëri. Ai mbaron punën dhe fokusohemi te data 28 prill. Kan kaluar shumë vite dhe besoj që ti e ke të vështirë të kujtosh detaje. Ai në datën 28 prill shkon në punë, mbaron punën dhe vjen në shtëpi. Ju e takoni atë ditë? Po e takojmë, vajt, kam si shkuar. Ishte i kam shkuar unë tek puna ku ishte ai ku punonte dhe jemi kthyer bashkë në shtëpi, siç e kam deklaruar. Po. Që ai nuk u kthye në shtëpi, shkovi për të bler diçka dhe kur u kthye ishte i mërzitur. Gjatë kësaj pjese do këndonte. Sa ishte koha, distanca që juve u ndat? Dhe i shkoj në dyqan, ti në shtëpi dhe ju kthye prapë në shtëpi. Tani unë se kam fikse sepse nuk... Nuk e kujton. Jo, nuk e kujtoj, po nuk e prisen diçka të tillë se shikoj orën fikse sa ishte, po jo, vonuar. Jo, prafërsisht. Prafërsisht atje ku duhesh të vonohesh 10 minuta fjala vjen me largësinë ku ishte apo ku do shkonte, po, vonuar gati një orë. Gati një orë. Gati një orë. Dhe pas një ore ai vjen në shtëpi. Vjen. I shqetësuar dhe i mërzitur. Po. E pyete? E pyeta, më tha se s'kam gjë. Nisë unë e pashtë që ishte mirë, po prapë më tha s'kam gjë, më i mathë ishte, unë si dhja gjerat se qa... Ishit më i vogël se ai. Isha më i vogël se ai, as vendin unë njifja, isha për të parë në atë vend atje dhe se nga cmova në me, nuk i thash me gjë. Si vazhdoj ajo ditë më pas? Ju qëndruat në shtëpi? Po, në shtëpi bashkë. A ju shtrit për gjumë. Po? Pyota vllajën e mathë në telefon. I cili jetonte larg jush? Afër, në një lagje, ishim, më thjesht, për atë moment ishe në punë. Po? E pyeta i thash, di gjë se ka ardhur vllai në shtëpi Bardyli dhe është i mërzitur. Më thot, pyeta atë ta tregoj pse është i mërzitur. Po. Thash e pyeta, po më thot s'kam gjë. Mbas një çasti pastaj më merr në telefon prap vllai madh dhe më thot që ai ka bërë plan për të ikur në Shqipëri, thoi të ikin, thot që sot se ka bërë një gabim të vogël. E qartë, dhe mendoni që zhduke e tij ka lidhje me këtë gabimin? Them se ka lidhje me këtë. A ju ngrit nga gjumë? Nuk ishte asnjë arsye tjetër, nuk ishte me njerëz që shkonte mirë. Si familje s'kemi pasur, as kemi pasur probleme, as kemi gjithkohë. E kuptoj. A ju ngrit nga gjumi, juve komunikua dhe i tha që vllai i madh më tha që ti të largohesh që sot nga Patra për në Shqipëri. Çfarë i komunikoi ai? Po mirë, më tha, më takoi mua, i kam dhënë edhe një kartë SIM shqiptare që kisha në atë kohë, kisha bler këtu në Shqipëri. Po. Dhe unë nuk e dija se kur do kthehesha. Ja kam dhënë thash me që po shkon në Shqipëri, çoja vllajt më të vogël, mos ta mbaj kot këtej. Po? Po, më tha dhe e mori atë. Tani e mori për momentin dhe... Edhe zdo në të regon dhe të vërtetën. Edhe zdo në të regon dhe të vërtetën, e mori dhe se kështë menduar ku do shkon dhe e mendovi më mbas, nuk e di. A i unis gjithë një për në Shqipëri, si që e dinit ju, kështu ju deklaroj. Mori me vete robat, i bëri gati të gjitha. Qëfar ka marrë me vete? Shumë pak gjera ka marrë, nuk ka marrë. Sepse që të blinde diçka për të sjellë këtej, nuk arriti, nuk pati plan që të ikte për atë ditë, nuk blevi gjë. A, të ishë mojë robat e trupit. Robat e ti, personale? Robat e ti personale, po. Dhe u largua. Dhe u largua. Ndërkohë që dokumentat nuk i mori. Dokumentat i la aty. Po, i kishë len aty. Unë nuk e pashë nuk i mori, po i gjetëm atje. A i thëriti taksi në telefon, eri taksia e mori, apo doli jo, dhe i... Thjesht doli nga shpia, pastaj nuk e di, e ka gjetur taksin, ka vajtu të vendi kur rinjë taksit se nuk ishte largë, ka folur më mbas në telefon. Gjatë kohës që keni qenë bashkë në shtëpi, a i ka rënë telefoni, a ka pasur telefonata me persona të tjerë? Jo, gjatë kësaj kohë jo. Nuk ka pasur. Jo. Ndërkohë del nga shtëpia me rroba, tha do nisej në Shqipëri dhe nuk mbriti asnjëherë në Berat në vendlindjen e tij. Asnjëherë. Ju nuk mësuat asgjë më për fatin e vllajt. Nuk kemi mësuar deri më sot. Nga viti 2005 dhe deri më sot,
A kam pritur ndonjë informacion në familjen tyre, tuaj përposh informacioneve që kanë ardhur në redaksin e emisionit pa gjurmë? Jo, përveç kësaj pjese që çka kanë ardhur këtu, jo tjetër. Ju bët një denoncim në shtetin grek për vllajin? Po, ka pyetur vllai madh atëherë në atë kohë. Ndonjë gjë nga policia greke? Jo, jo. Asgjë. Asgjë. Po tek pronari ku punonte vllai, a patë ju kontakte me të? Ai nuk kishte ndonjë pronar bazë, të ishte vetëm tek njëri punonte, ku kishte mundësi, ku gjende punë dhe nuk kishim as fjalë të keqe, as që të dinte diçka më mbash, sepse un po ika nga momenti që ikin këtu dhe e di vetëm un ku po shkoj, ti s'mund të dish gjë se ku po shkoj un sot. E njëjta gjë me të. Xheko, ju më treguat që vllai juaj atë ditë që u largua konkretisht në datën 28 prill bëri një gabim të vogël, një gabim që nuk doni ta bëni publike. E bëri atë gabim brenda ti një orshi që u largua nga ty. Shu dyshohet. Ai tha do shkoj në supermarket për të bërë disa pazare, në të vërtetë ai nuk shkoi në supermarket. Diçka ndodhi me të dhe pas një ore ai kthehet në shtëpi i mërzitur. Ju këtë lajm e morët vesh nga vllai i madh. Nga vllai i madh. Jo nga vetë Bardhyli, i cili nuk e tregoi asnjëherë. Por personat, flasin për palën tjetër, e denoncuan në polici vllain tuaj? Jo. Për atë që ndodhi? Jo, jo. Nuk e denoncuan. Ju keni kontakte sot me ata persona? Po. S'kemi asgjë të keqe, nuk. Jo, ju si familjar, ndoshta për shkak atyre gabimeve të voglave të Bardhylit, ndoshta kemi, un kam shkuar edhe më mbas atje në atë zonë. Po. Nga 2016 jam shkuputur që nuk kam vajtur më atje në atë vend. Po. Kam shkuar më mbas, kemi kaluar mirë si gjithmonë. Me të gjithë kemi pasur probleme asnjëherë. Nuk keni probleme me ata persona. Ata nuk e denoncuan, por thjesht fakti, veprimi që kreu vllai juaj e detyroi të largohesh në këtë lloj forme. Mbase dënoi vetveten, nuk e dënoi askush. Dënoi vetveten. Të largohej në këtë formë dhe mos të bëhesh më i gjallë. Mbasa e mendovi shumë keq, diçka që nuk duhesh menduar dhe arriti në këtë pikë. Dhe ne s'dim çështa gjykojmë këtë pjesë. Kemi kaq vite që presim, që mendojmë për prindrit më keq. Momenti që është larguar, ai ka pasur një numër telefoni të tij personal? Po, ka pasur. Ai sot rezulton i fikur? I fikur, patjetër. Që atë ditë që doli nga shtëpia fiku telefonin, nuk las një adresë dhe humbën kështu gjurmët e tij. Ndërkohë që regjia vazhdimisht faq fotot e Bardhyl Rukos dashumiq, është 45 vjeç, vendlindja Berat, ka humbur çdo lloj kontakti me familje në datën 28 prill të vitit 2005. Ka kaluar 17 vite, ka qenë vetëm 28 vjeç dhe këto foto i realizuar para humbjes, që i bie të ketë ndiku 27-28 vjeç Bardhyl Ruko. Sot i bie të jetë plot 45 vjeç dhe normalisht imazhi i tij mund të ketë ndryshuar. Ka qenë në patra me familjen Bardhyl Ruko, momentin që u largua pas ditën e 28 prillit të vitit 2005, deklaroi tek i vllai i vogël që jetonin të dy në një shtëpi me qirashe, do të nisej drejt Shqipërisë, të kthehesh në vendlindje në qytetin e Beratit, por në të vërtetë ai nuk arriti asnjëherë në Shqipëri. Dhe drejtimi është i paditur. Ndërkohë, Xheku, ne kemi diskutuar në studion e emisionit pa gjurmë, ku ju keni qenë këtu dhe kemi folur gjatë për informacionet dhe dëshmitë që kanë mbërritur. Përpara disa kohëve, gazetari Ermal Qorri, i cili ka qenë gazetari përgjegjës i historisë së vllait tuaj, arriti të zbulonte një material. Ju kujtohet ai material nga mediat greke? Po. Një reportazh i bërë pikërisht në Agio Oris, që është një vend i cili ndodhet pikërisht në zonën e Selanikut. E di, po. Ku dyshohet se vllai juaj mund të ndodhet i izoluar pikërisht. Atje dyshojmë të gjithë. Atje dyshojmë të gjithë tani. Realiteti dhe zbulimi është ende i paqartë. Ju mendoni se vllai juaj mund të ketë përfunduar pikërisht në këtë manastir? Unë personalisht po. Duke njohur karakterin e tij, tipin e tij? Po. Me sa më kështë folur për vendin atje, sa e kam thënë dhe më parë që a i po? Kështë shkuar njërë më parë atje, dhe me sa më fliste gjatë asaj kohë, para se të umbiste gjurmët, them se po, atje ka shkuar. Pra, Agio Oris, një manastirë që ndodhet në Selanik, ishte një vënd i njohur për vllain tuaj. Po, ishte i njohur. A i kishte punuar pikërisht në këtë vënd, aty ku jetojnë priftërin, të izoluar nga bota e jashme, i njifte mirë këtë vënd dhe të fliste për këtë vënd. Po. Kështë shpreu dëshirën të rikthej sërish aty? Po, kishë shpreu. Mua personalisht më kishë thënë që unë po vajta dhe njerë atje, atje do punoj, atje do rinë, nuk do këthej me. Së është ndryshet të punosh, dhe është ndryshet të jetosh aty? Unë personalisht e gjykoj këshu që aje kishte me dëshirat pjesë.
Dhe mbas kësaj që ndodhi, mbas e iku atje dhe stakoi gjithçka. Dhe mund të jetë vendosur aty. Për mendimin tim po. Dhe letëri prap nuk e detyron njerëj pra asgjë. Po, e qartë. Ne thjesht kërkojmë për prindrit sa janë gjallë të bëhet i gjallë, të bëhet i ditur që jam gjallë, jam mirë. Pjesën e tij nuk mund t'ja ndryshoj mendin, nuk mund ta ndalim çka ka nisur, kushdo që. Ju çdo gazetar Gjeku mund të hyjë në Agjoris, në këtë manastir. Di se kam pyetur. Është e vështirë të hysh në këtë manastir, aty ku jetojnë priftërinj, të cilët janë të izoluar dhe nuk kanë lidhje me botën e jashtme, aty nuk përdoret brenda as internet, as telefon, ata nuk kanë as informacion se çfarë ndodh në botën e jashtme, ata dalin shumë rrallë nga i manastir dhe dalin vetëm për nevoja personale dhe janë të izoluar. Nëse vllai juaj është aty, nuk di ta them, është apo jo, por gjatë kohës që ne kemi parë një reportazh të bërë nga një gazetar grek shumë i njohur, i cili mundi dot të hynte pikërisht brenda këtij manastiri dhe solli plane brenda manastirit ku kishte bërë dhe intervista pikërisht me priftërinj. Ku ai deklaron, gazetari grek e ka fjalën në reportazhin e tij që brenda këtij manastiri ndodhen dhe shumë shqiptar të izoluar që jetojnë aty. Ka shumë shqiptar që shkojnë punojnë atje si punëtor. Është tjetër të punosh. Edhe thon këtë pjesë, e din këtë pjesë. Po pra, është tjetër të punosh, sepse punojnë 8 orë dhe dalin dhe vazhdojnë jetën e tyre dhe është tjetër të jetosh brenda atij manastiri, ato kushteve dhe gjërave që kanë ata ritualet e tyre të përditshme, që të izolohen nga bota e jashtme. Pra, ndryshon shumë. Të punosh brenda manastirit dhe të jetosh, ti je pjesë atij manastiri. Ndërkohë nëpërmjet reportazhit ne mësuam që kishte shumë priftërinj që ishin shqiptar. Ata sot nuk mbajnë emrat e tyre, po mbanin emrat të tjerë. Ju kujtohet, ne ju kemi nxjerr disa imazhe, disa foto të priftërinjve shqiptar, ku dyshonim se njëri prej tyre ishte vllai juaj. Ju e keni patur të vështirë të bëni krahasimin nëse ishte Bardhyl Uruko apo kishim të bëni me një shqiptar tjetër. Sepse kanë shkuar edhe kohë, ka kaluar goxha kohë, goxha vite. Shumë vite. Dhe mënyra e veshjes së tyre të kufizon për identifikimin realisht të personave. Ndërkohë do ngelemi sërish në Agjoris, sepse një shqiptar, siç e thatë dhe ju, që shumë shqiptar punojnë aty. Shumë punojnë, po. Punojnë dhe takojnë priftërinjt brenda këtij manastiri, dhe sidomos ku bëhet fjalë për shqiptar. E njëjta gjë ka ndodhur me një shqiptar nga Pogradeci, mos gaboj, i cili ka jetuar në Greqi dhe kishte punuar pikërisht në këtë manastir në Agjoris, dhe aty ka takuar një shqiptar nga Berati. Ku ai dyshon se mund të jetë vllai juaj. E falenderojmë personin dhe shpresojmë të jetë vërtet. E uroj dhe unë këtë gjë, por ne do kthehemi nga monitori për ta dëgjuar dëshminë të dy së bashku të dëshmi dhe me shpresën që dëshmitarin do ta kemi në transmetim live edhe mes ditën e sotme. Regjia do na ndihmoj për të na dhënë dëshminë e këtij qytetari nga Pogradeci i cili pretendon se përpara disa kohëve ka takuar Bardhyl Rokon pikërisht në Agjoris në manastirin e Selanikut. Kthehemi Xheku nga monitori dhe do ta kemi gati nga regjia në këtë momente. Para të vitesh ishte në Agjoris. Edhe rastësisht po pinim një kafe më dorë me ca shokën, edhe edhe vjen një person. Unë nuk kisha bërë më drejt. Edhe pse sa shokët e ngajsh këtu mos e dilte natën vitë derra. Rritë vet fara ai. Edhe thon ky djalë nga Berati, edhe s'ka as familje në Shqipëri, rri këthe nuk i kanë në Shqipëri. Edhe me atë qyshe me emër Gimi. Është mund në Agjoris. Është mund në qendra që është aty që vjen si shumë turistë. Po, afërsisht çfarë moshe mund të ketë pasur, domethënë kur e ke takuar ti? Po, ishte gogja, po them se me atë fotografinë e dytë, jo atë të rejnë, atë fotografinë e dytë njason të pak, si flokë kasurele dhe një buri gjatë shumë. Po, ju nga se bazojnë nëse bëhet fjalë për Bardhylin, vetëm nga pisa e fotos? Nga pisa e pak e fotos edhe me të dhenat e vëllajt që thoshte, ka mundësi më të ketë ikur në Agjoris. Po, të kishte të reguar se sa ko kishte që qëndronë të aty? Jo, nuk, se unë s'para, unë vetëm thishë gjoba si më apetë, kështu, nuk në la fosa personalisht në afrë, po e erdi thishë, erdi e afrë, ku po pinim neve, edhe rindë si pa rojtë, si pa qethur, i buri gjatë ishte, 2019-2020 ka qenë. Po, atje, më kë jetonë të? Me sa prifterin, vejterin të. Edhe gjithë ditë rritë e brenda, e më darë këtë ishte, në bazit e zakonizit e natën, ditë e vesadera. Me prifterin? Me prifterin, po. Prifti nuk ishte e berë, se me roba kështu rrinte, nuk rrinte me roba prifti. Rrinte me roba të thjeshta, si gjithë tjerë. Mund ta njohin atje, se ka shqiptarë atje që e njohin me emër Gimi.
së që e dëgjove me vëmendje. Po e dëgjova. Dëshmitarin, qytetarin nga Pogradeci, i cili na ka dhënë këtë dëshmi. Por tregon që ky person që ai dyshon që mund të jetë vllai juaj, nuk është bërë prift. Por jeton pikërisht aty në Agjo Oris dhe e thrasin gimi. Diçka më la përshtypje që thaj se i gjatë, sepse nuk është shumë i gjatë. Nuk është shumë i gjatë. Jo. Është i gjatë, tha. Rinte pak si hutuar, nuk dilte fare nga manastiri, dilte vetëm natën dhe e ka takuar rreth vitit 2019-2020. Po, dëgjova. Vllai juaj në shtetin grek me çfarë emri njihej? Ati e ku punon dhe më para gjerin bashkë në njive me emrin Vasil. Po, me emrin Vasil? Po, Vasil, po. Ati ku ka shkuar, ku do që të ketë shkuar, detyrimisht nuk njifet nga atë emër. E qarë, ndoshta mund ta ke ndryshuar. Ka ndryshuar as bëhet fjalë. Ajo që e lidh të paktën me vllain tuaj është vendlindja Berati. Sepse dëshmitari thotë që ky djalë ishte nga Berati, nuk ishte familja aty dhe nuk ikte as në Shqipëri. Ati e quhesh me emrin Gimi. Është në Agjo Oris, në qendër, aty jeton. Ku vizitohet ky vend edhe nga turistët. Ngjason me fotografinë, thotë që un kam parë në studion e emisionit pa gjurmë, është një burri gjatë dhe me flokë kaçorela. Me flokë kaçorela, po, i gjatë tani mbase edhe është dukur aty, por nuk është ndonjë i gjatë. Prapërsisht, ma përshkroj pak fizikun e vllajt. Ai tani mbase edhe është shëndoshur, nuk mund ta di këtë pjesë, po, ka qenë një dobët. Po. Dhe ka qenë më i shkurtër nga unë, ka qenë diku tek 1.70 më shumë jo. 1.70 i gjatë. Dhe i dobët, mirë se kanë kaluar shumë vite. Kanë kaluar shumë vite, po. Dhe nuk janë pak. Po, flokët kaçorela e vërtet. Ka, po? Ka qenë një thinjur që në atë kohë, jo shumë, tani mbas edhe është thinjur dhe më shumë, po e zbardhur flokut. Nuk dim ta themi këtë gjë. Nuk dim ta themi. Por rinte me priftërinë, thotë dëshmitari. Kjo mbas është e vërtet. Në këtë zonë jetojnë shumë shqiptarë dhe është shumë e rëndësishme që të bëjmë thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Greqi, në zonën e Selanikut, ata që dhe punojnë në Agjo Oris në këtë manastir, nëse njohin një shqiptar me emrin Gimi, i cili ka vite dhe sipas dëshmitarit kishte diku të rreth 21 vite, mos gaboj, sa tha dëshmitari, që jetonte aty. Jetonte aty. Ndërkohë 21 vite nuk përkojnë me bardhylin, 17. Jo, jo. I humbur ka 17 vite, vllai juaj. Por gjithsesi, edhe dëshmitari nuk ishte i sigurt për vitet që ai qëndronte aty. Sa vite? Kishte shumë vite, tha. Mbas edhe ai nuk do të tregojnë të vërtetën. Por mënyra se si e përshkruante, gjendja e tij nuk ishte fort e mirë. Po, si e përshkruante dëshmitari. Gjendja e tij fizike, por edhe ajo psikologjike. Ndërkohë ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Selanik apo ata që punojnë në Agjo Oris, në këtë manastir të Selanikut, nëse njohin një shqiptar i cili prej vitesh jeton në këtë manastir me emrin Gimi, nuk është prift, por jeton me priftërinë të aty, këta të fundit e ndihmojnë këtë shqiptar, është nga Berati, ka diku rreth moshën, është i moshës 45 vjeç dhe ne dyshojmë se është Bardhyl Ruko, dashumiq. Nëse ju e njini këtë shqiptar me emrin Gimi, siç thërritet në Greqi, jeni të lutur të lidheni më njëherë me redaksinë e emisionit pa gjurmë për të bërë një verifikim, pasi dyshojmë që mund të jetë pikërisht 45 vjeçari nga Berati, Bardhyl Ruko, i cili ka humbur kontaktet me familjen pikërisht në datën 28 prill të vitit 2005 dhe kanë kaluar 17 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Gjeku, ju më tha dhe në fillim të programi që ti dyshon ende që ai mund të ndodhet brenda territorit grek. Deri sa nuk kam mësuar diçka tjetër, nuk e përjashtoj këtë pjesë. Unë nuk e heq dyshimin tim për atje. Ju nuk dyshoni se ndoshta diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin e tij, po mbrëmjen e 28 prillit mund të ketë dënuar veten, më them. Po. Dhe e dënoi veten tash në këtë mënyrë që u mbyll kaq shumë me kaq largim sepse nuk e mendoj që të ishte kaq alarmante për të bërë kaq gjë, nuk varet se si e mendovi ai, se si vendosi. Mendoni se me gabimin që kreu atë ditë, kjo e ka bërë që të largohet dhe të humbi kontaktet dhe me familje? Dhe mbas asaj, dhe mbas dëshirës që kishte që të shkonte atje tek priftërinë dhe të punonte, të rrinte atje? Të rrinte atje, të jetonte atje, e kishte shprehur atë dëshirë. Po, ma kishte shprehur mua. Ai ishte Bardhyli, person që
merte librat fetare, lexonte, merte informacion pikrisht për këtë manastir, edhe pse kishte punuar. Jo, thjesht ai kishte shumë shënime, shumë gjëra që i kishte mbajtur nga koha kur kishte qenë atje kishte punuar. Po, shënime të cilat të vendit atje ku kishte punuar. Letra, shënime dhe i mbante disa nga këto i patëm dhe neve këtu në shtëpi akoma. A mund të dot ti lexonit, ti kuptonit ato shënime? Po, shënime ku kishte punuar, çka kishte bërë, vendin, emrat, lagjeve atje çka kishte. Jeni munduar të shkoni në këto vende ku vllai juaj ka qenë? Pikrisht sipas shënimeve për të bërë disa verifikime? Jo, nuk jemi munduar. Nuk jeni mundur dot. Nuk kemi arritur. Dhe në bazë të shënimeve ju kujtohet vende se ku kishte punuar Selanik? Ishte manastiri. Pikrisht në këtë manastir, po. Në këtë manastir. A kishte ndonjë numër kontakti në ato shënime? Jo. Të ndonjë prifti? Jo, i vetmi numër kontakti ka qenë ai që kemi folur që po? Kishte edhe disa lek për të marrë tek ai. Që ishte një grek, te pronari grek. Po. Që kishte punuar përpara dhe kishte një shumë parash për të marrë. Por atë numër? Atë numër nuk e disponon me askush tani, nuk është i fikur. Është i fikur, po. Sepse është e rëndësishme që në ato pak shënime që ai ka lënë, ndoshta ka ndonjë detaj që vlen për t'u theksuar dhe na ndihmon dhe ne në punën tonë kërkimore. Por ti më the përveç numrit të një pronari grek në Selanik nuk ka pasur asnjë tjetër. Jo, a kishte shënim ku fliste për prif të rinjt? Jo. Jo, vetëm punën që bënte. Kishte punën që bënte. Dhe punën që kishte bër, çfarë ishte? Ndërtim. Në ndërtim. Po. Banda shënim vetëm thjesht ditët e punës, jo se kishte shënim në formën e një ditari. Jo, jo. Ditët e punës, edhe si mbajmë ende fikse të gjitha çka, por nuk kishte ndonjë shënim të veçantë që ne të na lërin për të diskutuar apo për të dyshuar. E qartë, por me vllain e madh, i cili ka qenë më i madhi nga ju, Xheku dhe Bardhyli, ndoshta ai ka bërë rolin e babait në shtetin grek, që është kujdesur më shumë për ju. Ai në telefonatën e fundit që ka pasur me të vllajin, si e ka pasur komunikimin? E kemi kaluar shumë mirë. Gjithë jo, e kuptoj shumë mirë. Keni qenë vëllezër dhe normalisht e vazhdoni ta dohoni njëri tjetrin, sidomos ju që vazhdoni kontakte me vllajin e madh dhe Bardhyli është i humbur. Po flas për ditën e ngjarjes, 28 prill, kur ndodhi diçka me Bardhylin. A ka pasur ai kontakt me vllajin e madh? Ndoshta ai si një vllaj i madh, mund t'i ke thënë një fjalë që i ka rënduar më shumë Bardhyli dhe kjo e ka shtyr që të largohet dhe të fiki telefonin? Tani me sa di un jo. Nëse ekziston ndonjë mundësi që ai të ketë shkuar ta ketë takuar tek puna, sepse vllai i madh nuk delte dot nga puna atë moment. E qartë. Po, edhe po të kishte shkuar vllai i madh do më kishte treguar sepse ne shkojmë shumë mirë, më tregon gjithçka, kemi shumë do më kishte thënë këtë pjesë, kështu që e di jo. Nuk ka pasur. Jo, nuk ka pasur. Ai atë ditë që është larguar as nënën dhe babain në Berat nuk e ka marrë në telefon. Jo. Unë i kam marrë në telefon e kam thënë po vjen Bardhyli në Shqipëri. Që i ke njoftuar. I kam njoftuar dhe ka pyes ditën e dytë e erdhi, jo, ditën e tretë e erdhi, jo, dhe kështu vazhdoi me radhë kaq vite. Derisa e kuptuar se diçka nuk shkonte. Po. Dhe ai kishte humbur. Por nuk dihet nëse ka mbritur, ka kaluar tokën greke dhe ka hyrë në territorin shqiptar apo vazhdon Bardhyli Ruko të jetoj në Greqi dhe ka vendosur ai të shkëpusi kontaktet me ju. Nuk i dim arsyet. Unë them se është vendosmëria atij që ka humbur kontaktet. Me ju. Me ne. Do shta mund të flasësh pak për karakterin e vllajt? A ishte një rob shumë i dashur, një njeri shumë i dashur. Por i ftohtë nga natyra, nuk fliste shumë me ju. Jo, dhe fliste, me njerëzit a i shkonde mirë, po të thoshe diçka do e bej, do e bende, pastaj pun momentin base çdo njeri gabon, base edhe na kjo nuk dim si ta gjykojmë, nuk duhet ta rindem në këtë pjesë. Por nëse dikush na ndjek, apo ndoshta edhe vetë Bardhyli Ruko, i cili mund këtë kryuar familjen e ti, ndoshta mund të ndodhet në atë manastir, ne nuk dim asgjë për momentin, por kemi këto informacione që duhet t'i verifikojmë dhe t'i vazhdojmë t'i verifikojmë për të mësuar të vërtetën. Por nëse ai na dëgjon, çfarë do i thuash, Xheku? Unë radhë parë duhet t'i përshëndes të gjithë këta persona që kanë sjellë informacione në emisionin tuaj, gjatë kësaj kohe që e kemi publikuar rastin. Dhe me Bardhylin unë thjesht ne e duam të gjithë njësoj, por prindërit e duan më shumë. Se ju mungon. Se ju mungon. Dhe kush është prindër di vetë pjesë. Vetëm për prindërit bëhet me dijet, bëhet i gjallë dhe kaq. Nuk i kërkon askush asgjë. Asnjë llogari. Asnjë llogari që ai ka vendosur të bëj. As për jetën, as për diçka, thjesht do të dinë. Mami më thotë kështu, unë kam dhe një vllaj që ka humbur jetën para 8 vitesh dhe mami thotë, "Këtë e di thotë që
ku e kam, shkoj te Vareza, po atë ku ta gjej, ku e di. Dhe e besoj, është në në cila vuan. Vetëm për këto gjera, të besh se i gjallë, ose i bej thirje, i lutem dhe i falenderoj të gjithë ata që kanë dhenë informacion dhe të vazhdoj të japim kush mund të shofin, apo të njofin, apo ka pasur kontakt me këte. Edhe unë, Gjeku, i bashkojmë thirjes tuaj në këto momente, gjithë emigrantëve shqiptarë që e njohin Bardhyl Rukon, 45 vjeçarin nga Berati, i cili ka humbur kontaktet me familjen pikërisht në muajin prill të vitit 2005 nga Patra e Greqisë. Kush e njeh është i lutur të lidhet më njëherë me studion e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Ndërkohë që mesditën e sotme ne dham një informacion për Bardhyl Rukon, ku dyshohet se jeton në manastirin Agjo Orios në Selanik, në qendër të këtij manastiri, ku ndihmohet nga priftërinjt dhe mban emrin Gimi. Kështu dyshohet të paktën dashur miq për një shqiptar që mban emrin Gimi, është nga Berati dhe ka vite që jeton në këtë manastir, por ne dyshojmë që mund të jetë Bardhyl Rukon. Da i kam nevoj për ndihmën tuaj, nëse e njini këtë shqiptar, mos hezitoni, keni numrat e telefonit, lidhuni direkt me redaksinë e emisionit pa gjurmë për ta çuar misionin ton deri në fund për Bardhyl Rukon apo për një shqiptar që mund të jetë në këtë manastir, po mund të jetë i humbur dhe është e rëndësishme që të bëhet ky verifikim deri në fund. Xheko, të falenderoj që të pata me zitën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë, ne do vazhdojmë të mbetemi në kontakt dhe do mbetemi pikërisht te informacioni i manastirit për ta verifikuar deri në fund. Falenderoj. Gjithashtu, faleminderit, gjithë mirë dhe. Ka ardhur momenti dashur miq të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë dhe historia e radhës na çon në qytetin e Kuçovës, do të bëhet fjalë për një nën e cila ka humbur kontaktet, do kem pas pak djalin e saj në studio pasi ka mbritur informacion edhe për atë 42 vjeçare nga Korça, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë moment do të flasim për një tjetër histori, do të flasim për Albana Ymerin, një 49 vjeçare sot nga Korça e cila rezulton e humbur për familjen e saj që prej datës 22 tetor të vitit 2001 nga Greqia. Kanë kaluar 21 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Albana Ymerit. Ndërkohë që me mua është djali i saj, Mateos Ymeri, i cili ka qenë vetëm 4 vjeç kur nëna e tij u largua dhe drejtimi është i paditur. Përshëndetje Mateos dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Jemi së bashku në këtë studio për të kërkuar rreth fatit e nënës tuaj. Ju historinë e keni mësuar nga gjyshja. Ajo e cila u kujdes për ju. Po, pa tjetër. Ma vjen shumë keq që imazhin e nënës ti e ke mësuar vetëm nëpërmjet këtyre fotove. Po. Këto janë të vetme foto që ruani po. Si kujtim. Përpara se të më tregosh, Mateos, historinë që ju ka treguar nëna, si humbja e kontakte, si u largua, çfarë ndodhi mes nënës dhe babait tuaj të cilët u ndan, ne u ndjekim një material, pasi ka qenë gazetaria Xhela Durishti, e cila ka udhëtuar drejt qytetit tuaj të Korçës, ku ka takuar nga afër edhe gjyshen tuaj, nënën e Albanës. E ndjekim materialin dhe rikthehemi. Kemi udhëtuar drejt Korçës, qytetit të Serenatave, dhe arsyeja sepse kemi ardhur sot këtu është sepse familja Ymeri janë në kërkim të Albanës, një 49 vjeçare sot, e cila rezulton e zhdukur që prej vitit 2001 nga Greqia. Le të shkojmë dhe të mësojmë më tepër detaje për këtë histori. Gjë më të epër thjesht, do më thëmë, të ndje zgjallë ose vdekur, të ndje një përqafim të saj, që më ka munguar prej vitesh, edhe do duha, do më thëmë thjesht, të më thot një goja fjalla nënë. Ky është Mateusi, 29 vjeçari i cili është në kërkim të nënës së tij, Albana Ymerit, e cila i mungon prej vitesh. Ajo humbi gjurmët më 21 tetor të vitit 2001. Prindrit emigruan që herë drejtogës Helena,
në vitin 1992, e ndërsa djali u rrit nga gjyshja. 7 vite më pas, çifti Edmond dhe Albana Ymeri, nga Korça, vendosën të marrin të birin për të bashkuar në Metamorfosi, një fshat në periferi të Athinës, ku ata jetonin. Pako jetoj me prindrit, kur Mateo u kthye sërish natë, me kthimin në Shqipëri, një 12 vjeçar në atë kohë, ai do ta humbiste përgjithnjë nënën. Albana, e cila në Greqi njihej si Irini Ymeri, bën telefonatën e fundit me të motrën, ku i kërkon të birin, një telefonat e shkurtër nga ku i uroj suksese në shkollë. Ajo nuk dha sqarime për vendin ku jetonte në atë kohë. Ajo na la djalin 2 maj gjysë, edhe i këm për një jetë më të mirë në Greqi, bashkë me burin e saj. 92. Pastaj, kur djali u bë 4-5 vjeç, shkua në Greqi, për të bashkuar pak a shumë të mësohesh djali me nënën e vetë, me babajn e vetë. Pasaj arritëm për sëri u këthyën këta, mamaja me djalin këtu, dhe telefonat e fundit që ka bërë, motra, ka qënë nga tezja, tezja ime, se nuk ishim telefonat erë. Edhe tha, uroj djalin suksese për në shkollë, se filloj klasën e parë djali. Datën 21 tetor, ishte telefonat e fundit me motrën. Kontaktet me bashkëshortin e saj, i keni patur më mbrapa? Po, ai është kthyer përsëri në Shqipëri, tani në kontakte unë personalisht nuk kam, djali po. Me tjatin ka, 2005. Është kthyer edhe ai që nga Greqia. Çfarë ju ka thënë? Asgjë, nuk e di, nuk e di çka ka ndodhur. Ai ku më la kaq. Neve ishim shumë të dashura me njëra tjetrën. U largu ma nga ne, nuk e ditë, shka ndodhë me ata. Ajo vërtejt me bashkëshortin e saj nuk kalon të mirë, nuk ishin në grindeshin me njëri tjetërin, po që të shprejnë të dëshirën t'ikte dhe mos këtesh me. Në qofë se dikush ka do një informacion, një lute, të nga thotë se dhe neve jemi. U bën tashmë 21 vitë, që ajo së... Edhe në qofë se ajo është mirë të këthejtë, të shkoj djalin, të shkoj një prit e saj. Edhe për neve na mungon. Mateos përfundoi tek gjyshja, e cila u kujdes të arriste vetë, në kushtet kur nëna nuk u bë më e gjallë dhe babai krijoi një jetë tjetër. Për djalin ka qenë gjithnjë e vështirë jeta pa ngrohtësinë e prindërve, ku përveç plagëve që la tek ai emigrimi i prindërve, ai vua mungesën e gjatë të nënës së tij. Sot është babai i dy fëmijëve, ndërsa emrin e saj ja ka vendosur vajzës së vogël. Telefonat në fundit, do më thënë që ka marrë për mamas time, ka qenë viti 2001, 21-22 tetor. Do më thënë nuk ka qenë telefonat shumë e shkurtër. Thjesht, do më thënë, më ka uruar për vitin shkollor që unë fillova. Suksese, këto, do më thënë. Babaj nuk e mbaj mund të mirë, do më thënë, po bën rreth 10 vit. Ka krijuar dhe i familjen e ti. Normal, ata i kanë darë, do më thënë, gjerat të dy, se cili, do më thënë, të shikoj jetën e ti. Me babajnë kam të kontakte, si ishtë dua, do më thënë, një përgjigje, një zgjalla, jo, kaq. Nuk dua asnjë lloj ta shqetësoj, ose asnjë lloj gjaj. Pa tjetër që po, do më thënë, kam ndjerë atë mungesën, më shumë të nenës, sepse me babajnë e takoj flasë, e shikoj, do më thënë. Sot Albana është bërë edhe gjysha. Po. Jam i martuar, kam dy fëmijë, çu pe djal. Vajzës i kam vënë emrin e mamas. Kam vënë domosën shkurtimisht Alba. Mamaja e ka Albana. Ja kam vendosur këtë emër sepse pothuajse doja të dija vajza më ofron, domosën me që ka dhe emrin. Më ofron ngrohtësinë edhe si vajzë që e kam, po dhe si nënë, dhe më thëmë. Po thuaj se i ka të dyja. Kur e thërejs me emër, si kur e thërejs mamas time, dhe më thëmë. Malli përvëllon familjarët pasi për 29 vjeçaren Albana Ymeri nuk kanë mundur të mësojnë asgjë,
Nëna Dallëndyshe i drejtohet të bijës me një mesazh zemre, duke u drejtuar me një apel, me shpresën se ajo do t'ja dëgjojë këtë thirrje nga shpirti. Nana, të lutem, në më të gjionë, s'ke që në mami, më vitëm për Mateo, se më vitëm, më gati për vëmë, më gati për mija. Neve nuk e në presim nga, po t'jetë martuar nuk e në presim. Te të shkojit në saj, po vetëm një telefonatë t'i birdjalit. Kjo është historia e Albana Ymeri, dashumiq, nëna e një djali, Mateos, që ishte vetëm 4 vjeç kur ajo u largua dhe sot ai është i rritur, mos gaboj ke krijuar dhe familjen tënde. Po. Por që nuk e asnjë informacion për nënën tënde. Jo. Si u vi nëna juaj? Ashtu siç e keni mësuar edhe nga gjyshja, por edhe nga babai juaj. Kur kam qenë i vogël, domethënë, kam shkuar në Greqi. Po. Pra familja juaj ka emigruar drejt Greqisë. Po, po. Ju keni lindur në shtetin grek? Jo, në shtetin shqiptar. Po? Kam shkuar andej dhe familia, do më thënë, babi me mamin ishin bashk. Ishin po më vonë, do më thënë, pas ikjes e gjyshes, kam dajnë për një afat kohër të shkurtër në Greqi, edhe kishin, do më thënë, ato problemet e tyre, si gjithë familjet e tjera. Po? Unë pata një problem me shëndetin, po? Edhe jam rikthyer përsëri në Shqipëri. Po, ndërsa nëna dhe babai qëndruan në Greqi. Po. Në çfarë vendi të Greqisë? Në Metamorfos në Athinë. Në Athinë. Mos gaboj. Po. Atje domethën që në atë kohë pasi u ktheva nga Greqia, kam ndajtur në qytetin e Korçës. Tek gjyshja jote. Po, tek gjyshja. Edhe nuk e di domethën se si ka ecur marrëdhënia midis prindërve. Nuk e di, më vonë, fillova klasën e parë edhe kam patur një telefonat. Thjesht ka qenë telefonata e fundit, edhe mund të kem folur rreth, mos gaboj, 10-20 sekonda. Po? Kam folur, domethënë, thjesht më uroi për shkollën, suksese, domethënë. Që çfarë viti ka qenë, prafërsisht? Tamam, nuk e mbaj mend, po që po bën goxha vit. Po që ta bëjmë llogarinë, sa vjeç jeni sot? 30. 30, i ke qenë 6 vjeç. Përpara 24 viteve i bie, po ju ka bërë një telefonat. Po, kjo është telefonata e fundit që ke realizuar ti, por jo se ka humbur në atë vit nëna juaj. Po. Po, s'ka humbur para 24 viteve, ka humbur më vonë. Por ti do kujtohet ajo telefonat kur ti do shkoje në klasën e parë. Po. Më ka uruar, domethënë për vitin shkollor. Po. Më ka uruar, domethënë që të jem mirë, të kem kujdes, edhe më vonë ka kaq ka qenë telefonata ime dhe ka folur me gjyshen. Mos gaboj. Edhe me gjyshen sëse ishte domethën ndonjë telefonat e gjatë. Po që kjo domethën ka qenë era e fundit. Që kam folur. Era e fundit që ke dëgjuar zërin e nënës. Ndërkohë gjysha çfarë ju ka treguar? Ajo ka pasur edhe më vonë telefonata me nënën tuaj, me vajzën e saj. Nuk e di të them të drejtën, po edhe gjyshja nuk e se më flise, do më thënë, shpesher, se në base po. Kam qenë në atë moshë, do më thënë, kam qenë i vogël shumë, edhe në qovë se dhe ajo ka marrë vesh diçka që mund t'jenë darë, ose mund t'jenë zernje, probleme, zbesoj se mund të mi theshte mua, më kuptonë, do më thënë, kam qenë jo, sot që jeni një moshë madhore, e kam fjallën, e kuptoj, atëherë keni qenë fëmi dhe asë mund t'u jepte shumë detaje. Por sot që jeni një moshë madhore dhe besoj e ke pyetur për nënën tënde. Po e kam pyetur, po do më thënë nuk e di se edhe ajo nuk ka patur me informata. Nuk u ka kontaktuar me... Por ti u ktheve në Shqipëri, por babai, çfarë ju tregoi? I cili u nda me nënën tuaj në atë kohë në shtetin grek. Jetoi edhe disa vit në Greqi, edhe u kthye do më thënë. Babai juaj. Po, tani jeton në qytetin e Korçës. Po. Është martuar, ka familjen e tij. Dhe ju keni kontakte me babai? Po. Po thuaj se ka. Po thuaj se ke. Po. Por ai çfarë ju tregoi për nënën? Domethënë çfarë kishte ndodhur që ata u ndan,
Babai u kthye në Shqipëri, u kthye në vendlindje në Korçë, ndërsa nëna juaj mbeti në Athinë. Po. Siç isha, domethënë dhe nuk e di e mban mend, po kur kam qenë në emisionin e parë që kam bërë. Po, po. Kam marrë vesh domethënë që nuk i kishin dhe aq mirë madhënjë, se cili pa atë punën e tij, domethënë. Nuk e di shkaku përse ka qenë, po që vare, do më thënë, të vërtejten tamam, mund t'a di dhe edhe mamaja, nuk e di, do më thënë. Êshtë e drejt ajo që është ena, apo jo. Sepse duhet të arritë të dëgjoj të dyja palët, që të nëzirë një konkluzion, do më thënë, se kush e ka patur fajnë, ose kush ka patur të drejtë, që të nëzirë atë konkluzionin tamam. Por ti nuk... se e mësove këtë të vërtejtë nga babaj? Po. A i të deklaroj që u largova dhe kaq. Ndërsa nënën e la aty. Telefonatën e fundit nëna juaj e ka realizuar me nënën e saj, pra me gjyshen. Po. Në 22 tetor të vitit 2001. Po. Dhe pas kësaj date nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Po. Ka kaluar 21 vite dhe nuk janë pak. Po, janë shumë. Në këto 21 vite, qoftë dhe në kuadrin e thashë themeve nga qytetarë të ndryshëm nga qyteti Korçës, që edhe ata mund të kenë qenë në Greqi, a kanë mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj që është parë nëna juaj këtu apo është para tije? Të them të drejtën, jo. Nuk besoj se na ka ardhur ndonjë informacion, domethënë. Nuk e di, po unë domethënë deri tani nuk u kam patur asnjë informacion. A është bërë një denoncim në shtetin grek për humbjen e nënës? Mbaj mend kur kam qenë i vogël, domethënë. Po. Sepse mbaj mend dhe aq mirë, domethënë, po që ka ikur njëherë mamaja ime, edhe kam shkuar në një emision grek. Në fos të tunel. Nuk e di mirë, domethënë, se mbaj mend dhe aq mirë. Edhe ju aty drejt për drejt, po nuk e di. Të them të drejtën, se kam qenë dhe shumë i vogël edhe nuk i mbaj dhe mend. Me këtë ke qenë? Kam qenë me babajnë. A, me babajnë. Po. Keni qenë një emision që kërkohen njerëz të humbur, është Fos të tunel. Po. Pikërisht emisioni ngjashëm me emisionin Pa gjurmë që zhvilloi në shtetin grek. Aty mësuan ndonjë lajm? Në informacion? Nuk e se ndajnë të më shumë, po që flitesh e gjua greke dhe unë ato kohë nuk e se e kuptonja dhe aq mirë. Jo, e qartë, por babaj çfarë i tha? Asgjë. Asgjë. Por babai pas ka kërkuar në shtetin grek. Po, kanë qenë domethënë nuk e di, kam patur një zënkë për momentin. Po. Edhe mamaja ka ikur. Më vonë domethënë nuk e di, nuk është rikthyer më, edhe kemi shkuar tek ai emisioni. Por sëse dhe aty mësua të diçka. Asgjë, po. Ndërkohë që nëna dhe babai kanë jetuar në shtetin grek, kanë qenë të pajisur me letra, me dokumenta. Jo, jo. Kanë qenë në mënyrë ilegale. Po. Por kur ti ke folur me babain, aty ku kanë jetuar, aty ku ai e lanë nën tuaj, në Athinë, në kryeqytet, në atë zonë, a ka shkuar, është interesuar babai juaj? Se përderisa ka bërë kërkime në shtetin grek, ka shkuar në një studio televizive, ka bërë thirrje, ka bërë apel për ndihmë, unë besoj që ai mund të shkuar edhe tek banesa ku e la bashkëshorten e tij. Nuk e di, të them të drejtën, unë kam qëndruar. Jo se qëndroja do më thënë gjithmonë në shpi, po që dil një alos një aty të këparku, edhe nuk i di shumë mirë këto informacione se qëfar më të ketë ndodhur. Nuk më ka thënë do më thënë asë babaj, nuk e di qëfar më të ketë bërë a i mësa. Se qëfar kërkime ka bërë më vonë, ose... E kuptoj, sepse marrëdhëniet nuk i ke fort të mira me babajnë dhe sot. Tamam. Jo, po që kemi thjesht atë komunikimi, nuk dua domethënë sepse ai ka krijuar dhe familjen e tij. Nuk dua që ta shqetësoj ose ta thjesht këtë mendoj unë domethënë, është logjika ime që mbase njëherë mund ta quaj domethënë që kam shkuar aty, më ka respektuar, nuk e se kam dëgjuar domethënë ndonjë gjë të keqe, po që sa do është ajo logjika ime mbase nuk dua që më vonë mund t'i krijojë një problem, domethënë nga mua. Nuk dua që ti prish familjen ose nuk e di çfarë mund të ndodhë, nuk e di. Ndërkohë që me zgjedhjen e sotme ne sjellim në fokus historinë e Alban Ajmerit, dashur miq,
e cila humbi në shtetin grek, unë bëjthirje gjithë shqiptarve që e njojnë Albana Ymerin, kanë informacion, janë të lutur të lidhen me redaksinë e emisionit pa gjurëm, është djali i cili kërkon të mësoj për fatin e nënës së tij, ai ka qenë vetëm 6 vjeç kur ajo e mori në telefon dhe i uroi sukseset, sepse ai niste klasën e parë dhe prej asaj kohe nuk ja ka dëgjuar zërin nënës, kanë kaluar shumë vite nga ajo kohë, 24 vite. Por në fakt humbja e saj është pikërisht në datën 22 tetor të vitit 2001, ku ajo ka realizuar telefonatën e fundit me të jëmë në qytetin e Korçës dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Albana Ymerit, ku nga dita e humbjes dhe deri më sot kanë kaluar plot 21 vite. Ai ka jetuar e vetme në Athinë, pasi ishte ndarë nga bashkëshorti kohët e fundit dhe nga i moment nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Albana Irini Ymeri. Dhe ndalemi te kjo pasaport, Irini njifesh në shtetin grek? Po. Pra, në shtetin grek ajo njifesh me emrin Irini. Irini, po. Dhe është e rëndësishme që e theksojmë në këto momente, për gjitha teleshikusi që na ndjekin, që Albana Ymeri nga Korça, në shtetin grek është njohur me emrin Irini Ymeri. Në atë kohë ka qenë vetëm 28 vjeç, nëse o shëndoshe mirë, sot i bie të jetë plot 49 vjeç. Nëse keni informacion, mos hezitoni dashumiq, mund të lidheni direkt me studion e emisionit pa i gjurëm. Keni dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mateus, të tregova që kam mbritur një informacion. Po. Në momentin që ne kemi trajtuar historinë në nënës tuaj, unë i falenderoj të gjithë teleshikuesit e ekranit të Report TV që na ndihmojnë me informacione, sepse fal atyre ne arrim në gjurmët e këtyre personave të humbur dhe uroj që të arrim sa më shpejt edhe në gjurmët e nënës tuaj. Faleminderit. Një shqiptar i cili jeton në Selanik, jo në Athinë, aty ku ka humbur nëna juaj, po në një tjetër qytet të Greqisë në Selanik, ja ka dhënë informacion ku dyshon se bëhet fjalë për Albana Ymerin. Dhe di që në këto momente do ta dëgjosh të dëshminë. Do kthehemi bashkë nga monitori dhe do na ndihmoj regjia në këto momente me dëshminë që ka ardhur nga një shqiptar që jeton në Selanik pikërisht për Albana Ymerin. E ndjekim. Shiko të një thues, tu pes një grua që këtë ri luar mafi, vëllë, flasë në Selaniku. Edhe thash më thishtë ajo, ta një të thuash familjarëve, e kjo mban të kafshtë të mban marthe këtu brerinë për këto shpite e vjetrat të Selanikut. Është e ndërtak. Kjo tuaja, dinte kjo? Në gjason personi me këtë foton që ju pat? Është pak me në dobet, për miraj, është e vjetë, të nështë e thinjë, është 21 vjetë. Po personi që është aty, di gjut huaja? Di gjut huaja, pasaj po thëmë, kjo gruaja. Qëfar gju është di? Po nuk e di të gjut huaja, se që nga tron, në silin para nga Amerika, i vaj. Ndo një detaj tjetër që mund t'ju ketë treguar ose keni dëgjuar ju nga kjo zonja që është enda cake? Për që kam vlanë në Amerikë, thot, e më dërgon para dhe me për të asumat, thot, e po t'kishtë para, përsa në zitë shpi me hira, nuk flinte në pak horen, pa uj. Njërë këto shpite pale që janë bëjnë kone. E hasni gjdo dit, e hasni shpesh? Po një në dy dit e hasë, thot. Po për emrin, qëfar ju thot ajo, që quhet? Për emri një lindita, njërë nuk kam bajtë të saktime. Dhe kuptoj, ndoshta ka probleme me shëndetin me ndorë? Pak, për djetë, pak ka, po që duke kështë e shkolluar. Ate ose dëgjove me vëmëndje? Po, po. Dëshmin, ku bëhet fjalë pikërisht për një zonjë, që jeton në zonën e Selanikut, është e vetme, jeton prej vitesh në Selanik, është shqiptare, jeton e një shtëpi të braktisur, dhe prej kohësh bën jetën e një endacake. Por ende nuk jemi të sigurt nëse bëhet fjalë për nënën tuaj, apo për një shqiptare tjetër që fatkesisht jeton ashtu. Ka probleme me shëndetin e saj mendor, nuk e dim se çfarë ka ndodhur asaj zonje në jetë, në atë shtet, dhe ka përfunduar ashtu. Por ja tregon për një vëlla që ka në Shtetet Bashkuara të Amerikës. A keni ju ndonjë dajo që jeton në këtë kontinent? Jo. Nuk keni.
është pak më e dobët, thot dëshmitari. Është më e vjetër, normalisht se ka kaluar 21 vite. Është me finja dhe ka 21 vite që jeton aty. Që jeton në Greqi. Dhe po të bëjmë llogarit, nëna juaj ka plot 21 vite që ka humbur kontaktet me ju. Konkretisht, në 22 tetor 2001, Albana humbi kontaktet. Ndërkohë që është pyetur nga gazetari për emrin si e ka. Nuk është shumë sakt, njërë thot Lindita, por që nuk dihet emri saj i vërtet. Ajo shpresë se unë kam vllaj në Amerikë, më dërgon parat për të bler disa ushime, pasi ka disa kafsh mace që mban aty, por gjithsesi po të kishte parat, o dëshmitari nuk do jetonte në atë shtëpi pa korrent, pa drita, pa ujë. Pra, duke që ka probleme me shëndetin mendor. I është kërkuar një foto, me që personi e takon shpesher, kalon atë zonë dhe ndeshet me këtë shqiptare, ku e ka ndihmuar disa herë dhe me ushime. Ne i kemi kërkuar një foto të kësaj shqiptareje, që ka përfunduar ashtu në shtetin grek. Dhe ai na i ka dërguar. Nësë tuaj do e njënin më mirë si foto, nëse bëhet fjalë për Albana e Merita, po kemi të bëjmë një tjetër shqiptare. Por nga kjo foto nuk di dhe unë ta përcaktoj, sepse nëna juaj është 49 për 50 vjeç. Ma më duke sikur është me madhe në mosh, zonja që kemi në foto. Është mbi 50 vjeç. Por ndoshta për shkak të jetës që ka bërë në shtetin grek, ka përfunduar kështu, nuk e përcaktojmë dot dhe moshën. Po. Kjo është e vështirë. Ne kemi bërë dhe një foto krahasuese, Mateos. Do na japi regjia në këto momente. Na juve ka qenë një grua shumë e bukur. Në atë foto që na kanë vënë në dispozicion. Viti 1995 është kjo foto realizuar. Po. Nëna juve ka qenë shumë e re në këtë foto. Dhe foto që ne dyshojmë është realizuar vetëm përpara pak ditë.
dëndësia e flokëve që ka patur nëna juaj. Këto janë detaje që përkojnë me foton që na ka sjellë dëshmitari. Por janë element që prapë nuk tregojnë asgjë. Është e vështirë. Ai quhet Albana. Nëna juaj, ndërsa zonja e në fjalë tregon një tjetër emër. Si thërritet aty në shtetin grek, ndaj, nuk e di, ke një koment për ngjashmërin, edhe ti nuk e rritur me nënën, në përmjet fotove e njef. Se di që të them, po... Po? Nga gjatësia, besoj se nuk ka qenë dhe shumë e gjatë, do më thënë. Po. Si që the dhe vetë nga flokët... Dëndësia e flokët. Dëndësia e flokëve. Është e njëjtë. Duke krasuar gjithë një me foton e në nënstuaj që ka qenë 22 vjetë, që ka pa këtur flokët, mos gabojmë me kaqurela? Ma vjen keq për këdo. Qofte në qofte është nëna juaj dhe ka përfunduar kështu, por rëndësishme është ta gjejnë. Po. Dhe ju t'i dëgjoni zërin. Po, pati. Por më vjen keq edhe nëse nuk është nëna juaj dhe është një tjetër shqiptare që ka përfunduar kështu në qytetin e Selanikut. Kam nevoj për ndimën e gjithë shqiptarve që jetojnë në Selanik, pikrisht nëse e njojnë zonjën, e cila pretendon se quhet Lindita, është shqiptare, jeton prej vitesh në Selanik, në një shtëpi të braktisur, bën jetën e një endacake, kemi nevojë për ndihmën tuaj dashumish, nëse e njihni, të lidheni direkt me emisionin pa gjurmë, pasi ne dyshojmë mes ditën e sotme nga dëshmia që erdhi nga një shqiptar që jeton në Selanik se mund të jetë pikërisht, ja, te kjo foto duket gjatësia. Vaj pak regjia, lutem këtë foto. Kjo është banesa, një banese shkatëruar, le të themi, ku jeton kjo shqiptare prej vitesh në Selanik. Dhe në këtë foto duket gjatësia. Është një trup mesatar, mund të themi, Mateos. Po. Por gjithsesi, ajo që unë dyshoj që ndoshta nuk është nëna juaj, mosha. Kjo zonjë që po shkojmë në foto, mua më jep përshtypjen që është më e madhe në moshë se 50 vjeç. Po. Ndërsa nëna juaj ka mbushur 49 vjeç dhe ka hyrë për 50 vjeç. Ndërsa zonja në foto më tregon se ka një moshë më të madhe. Më të madhe, po. Por prap nuk di të them. Dhe është e rëndësishme për gjithë ata që po na ndjekin në këtë momente, nëse e njohin zonjën në fjalë, e cila jeton në Selanik prej vitesh, e vetme, nuk ka familje, bën jetën e një endacakeje, janë të lutur të lidhen direkt me emisionin pa gjurmë. Mund të bëjtë pa mundrën, Mateos, që në këtë momente të lidheni edhe me dëshmitarin, a i cili nga ka dhënë këte informacion. Do shta da pyesim për detajet të tjera, do i flasësh dhe ti direkt dëshmitarit, ta pyesësh për të zbuluar më shumë detaje dhe me shpresën për ta identifikuar sa më shpet këtë zonjë, që dim që quhet vetëm Lindita, është shqiptare, por nuk e dim nga cili vend i Shqipëris është, nga Juglindja, apo sepse Albanën që ne kërkojmë, pikërisht Albana Jumeri, është nga qyteti i Korçës. Do bëhet gati kjo lidhje telefonike me dëshmitarin, le ta kemi zile në transmetim. Shqiptari që jeton në Selanik dhe e takon thuaj se çdo ditë këtë shqiptare. Ndoshta është e rëndësishme për t'i lënë disa porosi, në momenti që është afër kësaj zonje, të na marri live me kamerë, nëpërmjet WhatsAppit Mateos, t'i kalojmë dhe numrin tënd, dëshmitarit ku ju të flisni vetë me këtë zonjë. Është e rëndësishme që këtë shqiptare ta identifikojmë sa më shpejt, edhe në qofse nuk është Albana, mund të jetë një tjetër shqiptare e humbur që ka përfunduar fatkesisht në këtë gjendje e braktisur e vetme. Përshëndetje! Alo, përshëndetje! Më dëgjoni? Alo, përshëndetje! Përshëndetje! Jam Odeta Dume nga emisioni pa gjurmë dhe të falenderoj që të kam në të lidhje telefonike. Po. Na keni dhënë një informacion për Albana Ymerin,
pikërisht 49 vjeçarja nga Korça që kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë. Nuk e di si ka emri sa mama, se nuk e marrë vesh dot atë zonë. Po, por ju na keni treguar se njëni një shqiptare në Selanik të braktisur, po, që bënjetën po, e një dazakes. Po, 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 me Frardin, po, e qartë, keni telefonuar me Frardin e dëgjuam. Frardin a i dha dëshmin tuaj, madje na, ka vën, na keni vën dispozicion edhe dy foto të zonjës. Më dëgjoni? Po, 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 të po, dëgjoni. Prej sa kohësh jeton kjo zonjë në zonën e Selanikut? Si? Prej sa vitesh jeton në Selanik kjo zonjë? Po kjo ka qenë, më duket se ka qenë në Athinë, nuk ka qenë... Ka qenë në Athinë dhe lidhet me nënën tuaj, se nëna juaj ka jetuar në Athinë. Por çfarë dini ju? Kjo më përpara ka qenë në Athinë dhe më pas ka ardhur në Selanik. E, si sot kështë. Sa ko ka? Edhe sot ka qenë mësuese. Ka qenë mësuese? Në kohën e Enver Rozës. Po, në Shqipëri. Në Shqipëri. Ka qenë mësuese, edhe nga... Edhe sot idejnë në sot me ndjerë. Një sot nga Skatari, nuk e një qytetë. Ka punuar në Elbasan, sot. Por nga e folura, nga e folura, nga gjua, nga dialekti, kujt zone i përket? Nga dialektu është këte me zona e Korçës. Nga zona e Korçës? Zona, po, zona tonë, dhe u Korçarja. Ju ka të rguar se sa vjeç është për moshën? Jo, jo, ajo është për linje tim, për si e 50, 60. Po, sepse zonja që ne kërkoj... Një parlare, kështu edhe e ri kësu ajo në banë maset e për... Maskën anti-Covid? Ma, ma, mace, se dëgjova maskë dhe në foto ajo mban një maskë anti-Covid. Pra ajo jeton e vetme me disa mace në një shtëpi të braktisur dhe duke që ka probleme edhe me shëndetin mendor. Jo të shëndetin mendor e ka si smundje mendoj unë, të të që ka qëtë më kashë. A e keni për... Edhe në fotë ma më dërgonë mua vërëmë më betardinë, më thot mua që më ka vla në Amerikë, po dhe më dërgon lekarit që jetoj këtu, që mbaj masë. Njerë, kjo gjë... Po dhe më thot i dhe më të uaj, të dhe në gjashtë dolar, a i dhe një shpë me kjera, nuk një të në... Po pra, pra ndaj ju pyta që a ka probleme, se nuk është normale besoj kjo gjë. Probleme edhe mund të ketë. A i keni pyta ju për familjarët se ku i ka... Në Amerikë, thot kam një vla. Ka një vla në Amerikë, e keni pyetur se në Shqipëri kë keni... Ka të mësuse, po më duke të mësuse, si këshu, si ishte. Ndërko, a keni pyetur nëse ka pasur familje, ka fëmijë, qëfar ka të rëguar kjo zonjë? Po, të familje nuk më të regon fare, më. Por, qëfar bën gjithë ditën kjo zonjë? Në në majsa keni ju, keni folur, a keni... Po, që babane ka patru oficerë. Gjush juaj ka qenë oficer? Jo. Jo. Tregojnë që babain e ka oficer, po? Në gëtë të nga. E ka pasur oficer babain. Një vla e ka në Amerikë. Dhe quhet Lindita, mos gaboj. Më dëgjoni? E më brinë dhe drejtë më nga tronë mua e. Kurë se ka të një, njërë të më. Pra, njërë thot Lindita, njërë thot një emër tjetër. Nuk dihet emri sa i sakt. Jo, nuk thot emër tjetër, do të njërë kështu e të... Po, së para e tjërë, gjithë mund tjërë. A ka një numër telefoni kjo zonjë? Jo, jo, nuk banë telefon kjo, Meri. Nuk banë telefon. Ndërkohë që të tjerë shqiptar, ke mundur të flasësh, besoj që edhe shqiptar të tjerë i njojnë. Po të spara shumë me shqiptarë, vetë me një shqiptarë më falë shumë me dore vezë që më veri mekra, po? I le mekra të më veri më të kanatë që i le nasë shqiptarë. E kuptova. Selaniku është i qytetë shumë i mathë, në qëfar zonet të Selaniku të ndodhet kjo zonjë? Kjo rinë në Palepisinja në Selanik. Edhe njerë të lutem ma përsërit lagjen, zonën? Palepisinja është në prapa Tesra e Kostesra, ku është. Po, është vëndi Banesa, ku jeton pikërisht kjo zonjë? Banesa, ku jeton kjo, se Selonikje, është kjo, rruga dhe i Ramis.
Dhe bërë mirë që na i dhe me detaje adresën edhe rrugën, pasi ka dhe shqiptar të tjerë. Rruga e Iranit, Srianda, Pende, bërbal, përbal, 45. E qartë. Se të shërëndësishme se ndishemi nga... Rruga e sa e rinë në shpinë në stohë që janë dëzuar të parë leje dhe janë të batisur atë rinë në shpinë. E qartë, e qartë. Unë uroj që të ndiqemi dhe nga shqiptarët të tjerë në Selanik, që ndoshta mund ta njohin të zonjën dhe mund të na ndihmojnë me informacione për ta identifikuar. Ndërkohë, ju ka thënë se sa kohë ka ajo në Selanik, se të ka treguar që vjen nga Athina, që do të thotë ka jetuar. Po bën ajo rreth 50 vite. 15 vite. 15 vite, një zej, po, kam. Por besoj që edhe shqiptarët e tjerë mund ta njohin, përderisa ajo ka 15 vite që jeton në Selanik. Ajo që ne kërkojmë nga ju, se në radhë parë dua të falenderoj që je lidhur me njëherë me emisionin pa gjurmë dhe momentin që ke hasur një shqiptare. Kishë kanë dhe kejtë, të janë familjar vetë, të janë familjar vetë. Të falenderoj, sinqerisht. Ajo që unë kërkojmë nga ju, një nderë, t'ju kaloj numrin e Mateos, të djalit të Albana Ymeri që ne kërkojmë. Dhe në momentin që ju do jeni afër kësaj zonje, mund ta merrni në WhatsApp ku vetë të flasi Mateos me këtë zonjë. Ndoshta ajo për shkak të problemeve shëndetit mendor mund të ketë harruar shumë gjëra, mund të ketë, nuk e dim çfarë mund të ketë ndodhur me jetën e saj, por ndoshta një komunikim me Mateosin mund ta ndihmojë atë. Kam thënë se ke zonë fotografinë, më thënë. Edhe një herë lutem, regjia, ju lutem uleni pak audion se nuk e dëgjoj qartë. Edhe një herë të lutem? Kur e ndora fotografi? Po. Nuk e dija e se ndora fotografi. E qartë, e kuptoja, e nuk e dinte që ju po i bënit të foto, por ndoshta kur t'jeni afër kësaj zonje, mund të mësoj dhe unë pas kujtave, çfarë t'i thoni që juve më pas t'i kaloni Mateosin, që të flasi ose mund të lidhesh direkt me ne, të na marrësh ne në WhatsApp, në numrin tonë të redaksisë, ku ne të komunikojmë me këtë zonjën. Këtë gjë të kërkoj si nder, që ne të kemi një kontakt me këtë zonjën. Edhe në qoftë se nuk është Albana Ymeri, mund të jetë një tjetër shqiptare e humbur. Po, pastaj tash unë inshallah. Të falenderoj. Edhe këtë një flasim pas kujtave. Flasim pas kujtave. Po janë skapar. Jo në Voskopoj. Në skapar, e qartë, po gjithsesi ne do flasim për detaje pas kujtave. Të falenderoj. Mirë. Falenderoj. Inshallah. Eurojmë që të jetë pikrisht Albana Ymeri. Mateos, atëherë ne do flasim me dëshmitarin dhe pas kujtave. Okej. Okay. Do ta vëmë dispozicion edhe ty numrin që ti të kesh një kontakt pikrisht me këtë zonjë për të folur. Urojmë dhe shpresojmë që të jetë nëna juaj. Edhe pse na vjen keq që ajo mund të ketë përfunduar në këtë gjendje, por kushdo që të jetë, ajo është një shqiptare. Ke një mesazh për të përcjell? Falenderoj zotrinë, domethënë që bëri të mundur, pavarësisht se është apo nuk është ajo. E falenderoj për këtë përpjekje që ka bërë. Nuk e di tani. Për mua nuk u ka, domethënë, rëndësi se është e varfër apo është e pasur apo është në gjendje të mirë shëndetësore apo jo? Është nëna juaj. Po. Po nuk e di, domethënë, të them të drejtën. Të mungon. Më mungon, po që edhe në krahasim me foton se më jep ndonjë ngjësi, si mund të them. Që mund të jetë ajo? Nuk e dim, realisht nuk e dim. Po, realisht nuk e dim. Po, gjithsesi duhet identifikuar kjo zonjë. Ta çojmë deri në fund të informacion. Unë të falenderoj. Mateos, që të bada me zidën e sot me në studion e emisionit pa gjurëm, pasi të udhëtorë sërisht drejt Korçës. Do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. Okej, okay, po, shumë faleminderit dhe ju. Edhe kështu me historinë Albana Ymeri dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë nesër, mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV dhe nesër është 1 qershori, dita e fëmijëve, por këtu në Pagjurm do të diskutohet për rastet e fëmijëve të zhdukur duke nisur nga Bleona Mata dhe duke përfunduar pikërisht tek Forcim Sulka nga Elbasani. Na ndiqni nesër.